Qysh nuk ka parti politike që shkon dhe jep votën konjugësës pa marrëveshje për ndarjet pushteti. Harrojnë e bre këtë punë. Kjo është absurd. Pas deputet bre s'ka. Kushdo që e voton lau konjugësën për kryeministër, edhe individualisht për deputetëve, pa marrëveshje politike për me nda pushtet, përfundon politikisht. Nëse dikush është i gjendje me e bo këta, le ta bën. Po çka nëse çata deputet më mirë kanë thonë përfundojnë karrierën mas 4 vjetë, e mojnë në pushtet. Ku çfarë mori? Sa 4 vjet kam e mojnë, 4 vjet kam e nejtë. Ma mirë, si mi Salvini bile bën gjeste më s'fal. Se so me shkuqitar zgjene mos më votë. 4 muaj ka Albini, ka veç 4 muaj kriminaliste, jo 4 vjet, 4 muaj ka thonë. E bojnë ata edhe president. Po e bojnë, po 4 muaj ka thonë ti e kriminaliste. Çka nëse i thuj Ramushit apo bosh president. Çfarë ta mërmeni, a ndryshon loja. Skoranci kjo loja. Ai ka thonë Mirë çka thash, mirë çka thash, marrëveshje ti do me votu konjugësën pa marrëveshje, çaj deri që voton përfundon politikisht. Kushdo e përsëris. Çe voton? Lau konjugësën kryeministër pa marrëveshje. Përmendon pushtet përfundon politikisht. Se mas 2 vjetë, mas 4 muaj e ke fjallën. Kaq. Se më 15 prit janë zgjedhjet tash. Çka nëse